Java që lanë pas në Kosovë shënoj një përkecim të situatës me COVID-19 me 26 viktima dhe 831 raste të reja të infektuarve. Të dielën brëma, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike tha se numri i përgjithshëm i viktimave që nga fillimi i pandemisë arriti në 75, ndërsa vetëm në fundjavë janë regjistruar 17 vdekje në klinikat e Kosovës. 6 vdekje u regjistruan në natën ndërmjet së shtunës dhe të dielës dhe policia e prokuroria kanë filluar hetimet. Ministria e Shëndetësisë bëri thirrje për përmbajtje në pritje të rezultateve të hetimeve nga organet përgjegjëse dhe se sipas saj dyshimet që nxitën fillimin e hetimeve lidhen me vdekjet brenda një afati shumë të shkurtër kohor. Situata bëri që qeveria e Kosovës të vendosë masa shtesë kufizuese për lëvizjen e qytetarëve në komunat më të prekura nga koronavirusi: Prishtinë, Prizren, Ferizaj e Vushtrinë nga ora 21 deri në orën 5 të mëngjesit. Po ashtu, duke filluar nga sot, qeveria ka vendosur që të mbyllen restoranet e kafenet nga ora 21 deri në orën 5, ndërsa do të shkurtohet edhe numri i të punësuarve në për institucione. Në një bisedë për Zërin e Amerikës, zyrtarja për emergjenca në Organizatën Botërore të Shëndetësisë, Isme Humolli, tha se situata aktuale është shqetësuese, por jo e papritur, ndërsa thekson se duhet të veprohet sa më shpejt për të mbajtur situatën nën kontroll. Një ndër problemet më të mëdha është që gjithë bara ka rënë në një grup të vogël të personelit shëndetësor, të cilët tani janë lodhur edhe nga aspekti mendor edhe nga aspekti fizik. Kjo është e para. E dyta, kemi të bëjmë me popullatën mos respektimin e masave. Shteti i Kosovës, institucionet e Kosovës duhet të tregojnë autoritet, duhet të obligojnë popullin e Kosovës të vendosje në maska. Ne edhim që po kthejemi në normalitet, por nuk do tjeta i normaliteti si kur ka qenë para Covidit. Jeta jon dhe përdishmja jon duhet të jetë me maska. Ajo thot se shqetsuse është dhe ngarkesa e madhe klinikës infektive me pacient. Fatkeqësisht, tani kemi ardhë në një situatë kur shërbimet shëndetësore janë ardhë në shumë afër limitit. Mundësia për me absorbu pacient të tjerë është shumë e vështirë. Tjetra që ka duhet të bëjmë është që të gjithë të japim kontributin tonë. Nuk është funi botës që të gjithë të dalim me maska. Me maska të rrim edhe në venin e punës në qovë se jemi dy vetë, mas pako dy vetë në zyre, e kështu me radhë. Krejt intenca është ajo që edhe institucionet e Kosovës duhet të mendojnë të fillojnë aplikimin e masave të dënimit. E vetë një mënyrë populata për me u eduku është të dënimit. Çfarë forme dënimit do tjetë, ajo është diçka tjetër. Shqetësim për kufizim të lëvizjes kanë shprehur dhe organizatat që mbrojnë bizneset. Kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Berat Rukiqi, tha sot se rritja e rasteve me Covid duhet të parandalohet me ndërgjegjësim dhe jo me mbyllje të bizneseve dhe kufizim të lëvizjes. Pasi që përfaqësoi bizneset, fuqishëm bëi thirrje që në vend që themi të mbyllen ndonjë sektor në tërsi, të mbyllen ato biznese që nuk i respektojnë masat parandaluese. Numri i përgjithshëm i rasteve të konfirmuara arriti në 3508 persona dhe që nga 1 qershori deri në 5 korrik janë konfirmuar 2425 raste, përkatësisht më shumë se dy fishi i rasteve të konfirmuara nga 13 marsi deri më 31 maj. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike tha se deri të dielën numri i përgjithshëm i të shëruarve është gjithsej 1902 raste, kurse raste aktive mbetën 1531. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.